Ndërsa Vangel Tavo është tashmë i zgjedhur i qytetarëve për të drejtuar Bashkinë e Imarës, opozita nuk e pranon humbjet. Koalicioni Bashk fitoi mankimoj në KQZ rezultatin e zgjedhjeve të 4 gushtit, ku Tavo mundi me mbi 1500 vota më shumë kandidatin kundërshtar Petro Gjykuria. Në ankimin zyrtar drejtuar KQZ-s, opozita kërkon shpalljen e pavlefshme të votimeve në 36 qendrat e votimit në Imar. Koalicioni Bashk Fitojmë ka siguruar prova të mjaftueshme lidhur me problematika dhe parregullsitë të rënda të procesit zgjedhor të ndodhura në të gjitha qendrat e votimit të Bashkisë Imar. Në ankimimin e bërë koalicioni opozitar ngre disa pretendime që sipas tyre i bëjnë këto zgjedhje të pavlefshme. Njëra prej çështjeve është moslejimi për të votuar persona që u kishin skaduar kartat e identitetit. Më tej problemi ngritur janë edhe personat e paautorizuar në qendrat e votimit. Mbi të gjitha, problemi madhor në zgjedhjet e 4 gushtit në Imar ishte pamundësimi i votimit për zgjedhësit që kishin dokumente identifikimi të skaduara, dhe ky numër ishte mbi 6000 votues në Bashkinë e Imarës, ku në total rezultoi se votuan rreth 8500 zgjedhës. Në radhët e opozitarëve që e kanë njohur deri tani Vangel Tavon si kryetar të bashkisë, është ish kandidati Fredi Beleri, që po vuan dënimin në burg për korrupsion, i cili nëpërmjet një letre i kërkoi kryebashkiaku të ri që të ndërtojë një gjimnaz grek në Himar.